Kimi, ja të shojë mundësia! Vashje për Albion Rahmanin në fundin e pjesës së parë. Real të shojë më njërë. Arkimin Armen Thashit, perfekt, në atë pjesë krejtësisht i vetë. Në bi 20-25 metrë është distanca. Ditja! Qojem nga plani 2 të arrin të shënoj Albion Rahmani. Shënë edhe njerë. Ditja fuqishme. Nuk arrin të alargoj me të parën këtë topi. Vetëm sa po ka filluar Rahmani. Gjuan me të djathën për 2-0. Balkani tani po marshën drejt fitores e sigurt në këtë javën e 12 në Albi Mall Super League. Pa lojtarët e Balkanit, por Al Krasniqi, Arkon ulët, vjen Armen Thaçi në kraun tjetër, mundësi për Balkanin, Arkimi goditja! Në rjetë ka shkuar, një rast, një gol sot, shojmë al njerë tjetër. Krasniqi, për Armen Thaçi në prit goditja, por Thaçi e ka par atje pozicionin e Ramanit, në cili me kokë shënë, normal Krasniqi këto është të shkuar, me karton të verdhë, e kësa ne po shojmë edhe njerë golin nga... Në tjetër aksion nga kraj majtë. Topi është në zonë, vjen kjo goditje, çfar goli e shënon Albion Rahmani të ndëruar shikues. Minuta 7. Super goditje e Albion Rahmanit. Ty nuk pati asgjë diskutabile, Arkimi në zonë, tani mundësia tjetër për Balkanin. Albion Rahmani më në fund arrin golin që ta realizoj. E shojmë frustrimin e tij në ndeshjen e sotme në stadiumin e Ballkanit. E shojmë edhe një herë koklavitur komplet aksioni. Por shfrytëzon këtë mundësi të hartë. Arkimi Trezonit dhe kaçi mjafton skuadrës së Ballkanit për të penalizuar. 1-0. Kalon e përsi skuadra e Balkanit pas një aksioni mjaft të shpejt. Niset për para Zypa. Pasimi për Albion Rahmanin, arrin me kohë Rahmanin dhe përfundon kopin në rrit. E ndërshkon një skuadrën e ti për herë të dytë. Minuta 43 të sfidës. Dy fishohet e përsia e skuadrës e Balkanit për seri realizuar si është i njëti. Korenica. Për Armen Thaçin e lirë zona për shënuar golin e tretë. Bravo! Bravo, Leva! 0-3. Albion Rahmani, pak i vrejtur, Albion Rahmani, ja mundësia di. Rahmani, goditja! Nuk dalët më, Albion Rahmani! Një goditje shumë e sakt e ti e zhuar, jo shumë forç, por shumë saktësi dha. Ati topi, Albion Rahmani me golin e 11 të ti në këtë edicion dhe të 4-tin. Nësë në orin pranvero, 4-2, Nazmi Gripshi, pasimi për Albion Rahmani, goditja! Për sëria i gjithë njëj, Albion Rahmani, goli i dytë. Një përqendrim. Aty në mbrojtjen e Drenicës kushton shtrejt në minutë. Arkimi në zonë, goditja me kokë Albion Rahmani. Nuk ka të ndalur kjo njeri të ndëruar shikues. Minuta e 88. Shohim edhe njerë, super asistim ishte. Goditja me kokë dhe arritë realizoj. Kusht tjetër pos Albion Rahmanit. Se fare. Arriti të realizon, të shojë më njerë, Gripshi arkoj këtë pak. Kaj Ilir Avdyli, njësët a i goditja, 1-1 para zonë gjithë shkallë në Zahir Bajaziti. I 25 gol në total në të gjitha garat. 6 javë më parë, Albion Rahmani, hapsira për të me të majtën, 2-0. Shënën edhe njerë tjetër, Albion Rahmani. Gripshi, nuk ka pozitë ashloje për Albion Rahmani, një vetmuar krejtësisht, rasti 100%, 4-0. Pakaluar 90 sekonda në pjesën e dytë, realizon Albion Rahmani. Shikojnë edhe njerë, sa letë depërtojnë në mesin e mbrojtjës e 89-shit, dhe nuk e pati të vështirë të realizonte.
Natyrisht raste nuk i humb Albion Ramani. Pas asistimit që bën Berishën tani në kërkim të hat-trikut, Berisha gjithnjë e ka të lirë Albion Ramanin, goditja e tij 6-0. Një majtë e fuqishme, spektakular Ballkani. Sensacional mund të themi lirisht sot. 6 gola brenda 66 minutave. Mark Oliver. Shojmë rastin për Albin Berishën, goditja! Albion Ramani, goli 20 sezonal për të, e shpëton fundit në Superligë, i kujtojmë në kohën shtesë, këtë edhe për 2 minuta, për të marrë një fitore të rëndësishme, shikoni edhe njerë. Arkimi mjaftë mirë, Ramani gjuan 1-0, shënën Ballkani, minuta 24, super asistimi ishte i Potokut, dhe me një prekje e qënë në topin në rritë. Një seri të ndeshjeve që nuk realizon te, por zblokohet Ramani. Shojmë njerë. Kronë majtë pasimi ti, trashi mundësi arkimi, pati shumë apëcirë, topi në zonë, 1-0 Ballkani, është Albion Ramani. Ne kemi pamjen e reprizuan një super krosimi trashit, mirë po edhe goditja Ramanit, perfekte. 1-0 rezultati me shumë erit Ballkani parë.